jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve në Tribuna Channel. Ju njohi me titujt kryesor. Diplomati amerikane Victoria Nuland takoi krerët shtetëror, jep mesazhe për rëndësinë e themelimit të gjykatës speciale. Tek të arrestuarit për terrorizëm, policia gjen helm, flamujtë ISIS-it dhe maska, ata dalin para trupit gjykuës vendimi nesër. Lëvizja vetëvendosi akuzon ministrin e shëndetësisë Imet Ramanin për punësime regionale e politikë. Kishnica me mjek periodik, ambulanta punon vetëm 2 herë në javë. Ndihmës sekretari amerikane shtetit për Evropë dhe Eurazin, Victoria Nuland, ka atakuar krerët shtetëror, duke dhënë mesazhin për rëndësinë e themelimit të gjykatës speciale në Kosovë. Ata kanë diskutuar për dialogun ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, sfidat në luftën kundër ekstremizmit dhe radikalizmit, si dhe për përshpejtimin e procesit të integrimeve evropiane. Ndihmës sekretari amerikane e shtetit për Evropë dhe Euroazi, Victoria Nuland, është pritur në takim nga krerët shtetëror të vendit dhe temë kryesore e bisedimeve me ta ishte edhe themelimi i gjykatës speciale. Nuland ka thënë se Kosova dhe lidershipi i saj duhet të tregojnë mençuri për të mbyllur edhe këtë kapitull për Kosovën. Në takim me presidenten Atifete Yahjaga kanë diskutuar zhvillimet aktuale në vend për kushtimin e institucioneve të Kosovës për sundimin e ligjit dhe të rendit dhe krijimin e gjykatës speciale, sfidat në luftën kundër ekstremizmit dhe radikalizmit, si dhe për shpejtimin e procesit të integrimeve evropiane. Presidentja Yahjaga pret që institucionet së shpejti të themelojnë gjykatën speciale për t'i adresuar akuzat e ngritura nga raporti i Këshillit të Evropës dhe për të shmangur që një hap i tillë të merret nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s, thuhet në njoftimin për media të presidencës. Edhe në takim me kryetarin e kuvendit Kadri Veseli, ndihmës sekretare amerikane ka theksuar rëndësinë për Kosovën sa i përket themelimit të gjykatës speciale. Duke u ndalur në këtë të fundit, zonja Nuland theksoi se është e nevojshme që Kosova me vendosmëri ta mbyllë këtë kapitull në mënyrë që vendi të ecë përpara, ndërsa kryetari Veseli theksoi se Republika e Kosovës do të kapërcej këtë sfidë në përgjegjësi shtetërore në partneritet me SBA-n dhe Bashkimin Evropian. Edhe në takim me kryeministrin Isa Mustafa, ata biseduan për krijimin e dhomave të specializuara dhe rëndësinë e madhe që ka për Kosovën themelimi i tyre. Kjo dëshmon se Kosova ka kapacitet për të marrë vendime të rëndësishme për të ardhmen e saj, për të përmbushur obligime ndërkombëtare, si dhe për të ecur përpara në integrimet euroatlantike, thuhet në njoftimin për media të zyrës së kryeministrit. Nuland ka takuar edhe zëvendës kryeministrin Hashim Thaçi, një herë edhe ministër i punëve të jashtme, me të cilin biseduan për zhvillimet e fundit në Kosovë dhe rajon, përfshirë procesin e dialogut në Bruksel, forcat e armatosura, krijimin e dhomave të veçanta, si dhe zhvillimin ekonomik. Në këto takime përmes njoftimeve për media thuhet se është biseduar edhe për çështjen e luftimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar, si parakusht themelor për të ndërtuar një ambient më kredibël për investime dhe zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. 5 të dyshuarit për terrorizëm që u arrestuan të premtën në mesnat, kanë dalë para trupit gjykuës. Mirë po vendim për ta pritët që të merët të hënën. Ata dyshohet se po planifikonin një sulm në liçenin e Badovcit. Tribuna Channel mervesh se të dyshuarit kishin me vete një çantë në të cilën u gjetë flamuri i sisit, helm, maska dhe dorëza. 5 të dyshuarit për helmim në lumin e Badovcit e që besohet si përkasin organizatës terroriste të ashtu quajtur Shteti Islamik, nën masat të rrepta të policisë speciale janë sjellë në gjykatën themelore të Prishtinës, kurse vendimi për ta pritet që të merret nesër. Këtë e ka konfirmuar për Tribuna Channel përmes telefonit kryetari i gjykatës themelore në Prishtinë, Hamdi Ibrahimi. Sonte nuk mund të ketë një vendim përfundimtar lidhur me të dyshuarit për terrorizëm, sepse seanca ka filluar në orët e vona dhe nuk kemi ndonjë obligim ligjor të marrim ndonjë vendim sonte. Mirë po gjykata nesër do të dalë me një vendim përfundimtar, ka thënë Ibrahimi për Tribuna Channel. Tribuna Channel ka rritur të mësoj 4 nga 5 emrat e të dyshuarve. Ata janë
Enis Latifi dhe Besnik Latifi, që të dy kusherin e që vin nga vushtria, dërsa Milazim Haxhiaj nga Istogu si dhe Gazment Halilaj janë të dyshuarit e tjerë, ndërka që emri të dyshuarit të pest nuk është bëri ditur. Ndonë se policia ka mohuar të ketë gjetur helm gjatë arrestimit të dyshuarve për terrorizëm, Tribuna Channel merr vesh se në çantën që të dyshuarit mbanin me vete, u gjet helm, flamuri i Shtetit Islamik, maska dhe dorëza. Të premtën pas mesnate, policia kishte ndaluar dy vetura në afërsi të Badovcit, ku janë gjetur flamunj dhe shenja të tjera identifikuese të grupit terrorist ISIS, me që rast kanë arrestuar 5 persona në ndyshimin se janë pjesë e këtij grupi terrorist. Gjatë të shtunës, ujësjellësi rajonal Prishtina kishte ndërprerë furnizimin me ujë të pishëm për shkaqe të sigurisë, derisa ishin kryer testet për ndonjë substancë të dyshimt. Rezultatet nga mostrat e marra nga uji i Badovcit nuk kanë treguar ndonjë indikacion se mund të ketë pasur ndotje toksike. Gjatë së dielës kanë qarkulluar informata se edhe në Ferizaj ishin alarmuar që një muaj për një sulm të mundshëm në ujësjellësin e këtij qyteti. Këtë kanë pohuar edhe punëtorët që kujdesen për pastrimin e ujit nga 4 burime të cilat i furnizojnë mbi 100.000 banorë të kësaj komune. Policia e Kosovës ka shtuar masat e sigurisë në këtë objekt dhe në disa institucione të rëndësisë veçantë. Në një dokument që është bërë publik nga mediet, tashmë organet e rendit në Kosovë ngrenë alarmin se policia duhet të fillojë me rritjen e masave të sigurisë. Aty kërkohet që masat e sigurisë të rriten me theks të veçantë në afërsi të liçeneve artificiale dhe fabrikave të ujit, pasi kishin informacione se ato mund të ishin caki terroristëve. Banorët e Rugovës dhe partitë opozitare në kuvendin e Kosovës vazhdojnë të kundërshtojnë shënjimin e vijës kufitare me malin e zi, duke thënë se 12.000 hektar po i falën shtetit fqinj. Mediat në Serbi raportojnë se para 20 ditësh, Kosova dhe mali i zi kanë arritur një marrëveshje të fshehtë për demarkacionin. Kosova dhe mali i zi kanë arritur marrëveshje për demarkacionin dhe atë para 20 ditësh, mirë po ujdia po mbahet e fshehur nga publiku, shkrua në numrin e së dielës Gazeta Malezeze Vieste, duke u thirrur në burimet e veta. Si pas gazetes, marveshja bazohet në kufit e vitit 1974, e si pas të cilve, pjesa e lokalitetit Kullat e Rozhaja dhe hapsira e Rugovës në Nënçakër në komunën e Plavës, imbetet malit të zi. Banorët kanë insistuar vazhdimisht që kjo pjesë t'i takoj Kosovës, pasi që pretendojnë se rrëth 12.000 hektar për i falen malit të zi. Gazeta bën me dije se Komisioni për caktimin e kalimeve kufitare i malit të zi dhe Komisioni për shënimin dhe mirëmbajtjen e kufirit të Kosovës e kanë përafruar marveshjen diku në Shqipëri, por ende nuk e kanë bërë publike. E kjo si pas Vjesit ka ndodhur me vendimin e të dy qeverive. Burimi gazetes ka thënë se marveshja u bazua në shënimet kadastrale të bëra në Kosovë qysh në vitin 1932, e si pas të cilave, rrëth 6.000 hektar tokë për të cilat po insistë një pjesë e kosovarve, ishte regjistruar si pronë e malit të zi. Kuvendi Kosovës më 25 qërshor, ka patur në interpelancë Ministrin e Punëve të Jashtme Hashim Thaçi, dhe po a dit, ka miratuar një rezolut me të cilën do të insistonte që via kufitare të mbetet ajo e kushtetutës së vitit 1974. Gjatë debatit asnjëherë nuk është përmendur nga zëvendës kryeministri Thaçi arritja një marrëveshje mes dy shteteve për këtë çështje. Ndrojmë temë të informacioneve. Lëvizja vetëvendosje ka kritikuar ministrin e shëndetësisë Imet Ramani për emrimin e bordit të ri, ende pa përfunduar mandati 3-vjeçari i atij aktual. Drejtorët nga Komiteti i Shëndetësisë së Vetëvendosjes thanë se ky bord është i degraduar profesionalisht dhe nuk ka kurfar kredibiliteti. Madje si pas tyre, edhe vetë emrimi i ministrit është i çuditshëm. Ministri i Shëndetësisë Imet Ramani po e centralizon sistemin shëndetësor përmes emrimesh politike në bordet mjekësore. Kështu kanë pohuar në një konferencë për media Jusuf Ulaj dhe Mirsat Shkreta nga Departamenti i Shëndetësisë në lëvizjen vetëvendosje. Ministri Ramani ka shkelur rënd ligjin kur ka shkarkuar bordin ekzistues për trajtim të vazhdueshëm shëndetësor, duke emëruar një bord të ri, ka thënë Mirsat Shkreta. Sipas tij, anëtarët e ri të bordit janë njerëz politik, miq të ministrit Imet Ramanit dhe kryetarit të komunës së Gjilanit Lutfi Hazirit. Mund themi që është një rritje dinamizimit për të akomoduar
familjar të politikanëve apo miq të ndryshëm që vinë nga regionet të caktuara për ka vjen edhe ministri. Tash më është një sekret publik, gjithë e dinë që Lutfi Azire ka emru ministrin Emet Ramani, dhe tash me besnikri ministri po e rikthen atë në bazë dhe kjo duke emruar kushërit Lutfi Azirit. Ndërkaq Jusuf Ulaj ka thënë se ky bord i ri është degraduar në aspektin profesional, ndërsa në bordet e Ministrisë së Shëndetësisë po akomodohen politikanët. Duhet ju them se sjellja e ministrit aktual Imet Rahmani ka qenë e çuditshme, për mos thënë jo civilizuese dhe as pak demokratike. Prej ardhës së tij si ministër, ai asnjëherë nuk e ka pa të arsyeshme që t'i thret antarët e bordit ose kryetarët e këtyre bordeve për të diskutuar për problemet që janë në këto borde. Sipas Ulaj, ministri Ramani duhet të merret me problemet aktuale që janë shumë të mëdha në shëndetësinë e Kosovës dhe jo me punë të cilat nuk janë të rëndësishme, si emërimin e njerëzve të caktuar në pozitat e këtyre bordeve me preferenca politike dhe punësime regjionale. Rendimentet e grurit edhe këtë vit janë të pamjaftueshme për të përmbushur nevojat e konsumit. Nga të mbjellurat që ishin rreth 84.000 hektar, vetëm 75-80% e nevojave mund të plotësohen. Kryeministri Isa Mustafa dhe ministri i bujqësisë Memli Krasniqi ishin në komunën Lilipianit, ku tek fermeri Mustaf Gashi pa nga afër nisjen e fushatës së korrjeshirjeve, por u shprehën të pakënaqur me rendimentet e sivjeme të grurit. Gjithë këtë grur e ka korrur kryeministri Isa Mustafa, por ky grur dhe i gjithë gruri mbjellur në tërë vendin nuk do të përmbushin nevojat për këtë vit. Ky grur do të përmbush nevojat për miell me vetëm 75-80%. Kryeministri i vendit Isa Mustafa, i cili mori pjesë në hapjen simbolike të fushatës së korrjeshirjeve në komunën e Lipianit, ka thënë se rendimentet e grurit këtë vit nuk përmbushin pritjet. Nuk janë rendimente të cilat në vitet e tjera nuk janë ashtë pritura dhe ashtë dëshiruara, mirë po për fatë mirë këtu në komunë e Lipianit rendimentet janë mjaft larta dhe ne dëshirojmë që edhe matutjet të nxisim prodhimtarin, dëshirojmë që matutjet përpunojmë produktet bujqësorë dhe të arrim që të zavendësojmë për asosht të mundur prodhimtarin bujqësorë dhe atë ushqimore me ato vendorë. Kryeministri mëtej ka thënë se në Kosovë janë rrëth 84.000 hektar të mbjela me grur dhe rrëth 24% të tyre janë të subvencionuara nga Ministria e Bujqësisë me rrëth 6 milion euro subvencione. Edhe Ministri Bujqësisë Memli Krasniqi ka pranuar se rendimentet e grurit nuk janë në nivelin e duhur, por ato arrin vetëm në 4 ton për hektar. Realisht, ne, si mas kalkulimeve tona, besojmë që do të arrim këtë vit me prodhimin total që të kemi rreth 75-80% të konsumit të mbuluar. Nevojat e Kosovës sipas vlerësimeve që i bën edhe organizata ndërkombëtare e ushqimit dhe bujqësisë janë rreth 400.000 ton, ndërsa ne këtë vit besoj që do të arrijmë spaku 300.000 ton të kemi prodhimtarin. Ndërkaq fermeri Mustaf Krasniqi, arajt të cilit u mor model për rendimente, pati një kërkesë të veçantë për kryeministrin. Një kërkesë kam të kryeministri që të bën pak të rrosni të bankat, përshka kredive janë shumë të larta për neve, bujqve nuk po mujmë të arrim qëllimet e tonë. Edhe pse ishte paralajmëruar pjesëmarrja e zëvendës kryeministrit Hashim Thaçi, ai mungoi në këtë aktivitet. Në mbarë Kosovën janë korrur mbi 50% e sipërfaqeve të mbjella me grur dhe fushata e korrjeshirjeve do të vazhdoj edhe për 2 javë. Policia e Kosovës ka një plan operativ konkret me anë të së cilit tenton të mbajë nën kontroll dhe të i parandaloj aksidentët e mundshme në stinën e Verës. Ky plan është hartuar veçanarisht për bashkëdhjetarët nga diaspora. Stina e Verës zakonisht sjell të lashe në trafik, si pasoj e shtimit të veturave. Ardhja e mërgjimtareve rrit dukshëm qarkullimin në rrugë dhe si pasoj e kësaj, shtohen edhe aksidentet në trafik. Por për të parandaluar aksidentet, policia e Kosovës ka përgatitur një plan operativ i cili ka filluar të implementohet që nga muaj i prilli këti viti.
Bakike Luani, zëdhënës në policinë e Kosovës, ka shpjeguar se cilat janë pikat kryesore të planit operativ. Ky urdhër operativ, si qëllim primar, ka kryesisht ofrimin e sigurisë dhe njëherit mundësimin e lehtësimit kalimit kufitar me rastin e ardhjes së bashkëqytetarëve, ofrimin e sigurisë në vende dhe hapësira publike, ku mund të ketë aktivitete të ndryshme, shtimin e prezencës së policisë, kryesisht komunikacionit rrugor, me qëllim të ngritjes e nivelit të sigurisë trafikut dhe parandalimit të aksidenteve të mundshme. Enver Krasniqi, taksist në komunën e Prishtinës, me që tashmë disa vite merret me këtë profesion, tregon se gjatë verës duhet shtuar kujdesi shoferëve dhe të jenë më vigjilent. Kur hasëm na në bashkëqytetar tun, ata i kanë rrugë të madhë zgjerumet edhe nuk qyren anash, veç lidhen rrugë drejt për drejti. Edhe një në matë ka dalëshëm komunikacionin e Kosovës. Tashmë është heret për të bërë konstatimet për këtë vetë, se sa do të kenë sukses planet e policisë për këtë sezon. Por bazuar në vitet e kaluara, planet operative të policisë kanë rezultuar të sukseshme, bënd të ditur policia rrugore. E derisa policia po përpiqet që të parandaloj aksidentet, kompania e kontraktuar nga Komuna e Prishtinës për konfiskimin e veturave të parkuara gabimisht në kryeqytet, po kap deri në 20 vetura brenda ditës, e të cilat i dërgon në autopark. Në këtë vend ka vetura të konfiskuara që në vitin 2008 dhe ende nuk u dihet pronari. Mesatarisht 15 deri 20 vetura hynë për çdo ditë në parkingun e komunës së Prishtinës në zonën industriale, pasi ato konfiskohen nga policia trafikut për shkelje të rregullave në komunikacion. Zëdhënësja komunës së Prishtinës Miranda Mulla Fazliu ka thënë se kompania Marimanga është kompani e kontraktuar nga komuna, e cila në bashkëpunim me policinë e Kosovës bën konfiskimin e veturave të cilat bëjnë kundërvajtje në trafik. Si pasaj, në këta autopark gjendet një numëri konsiderueshëm i makinave të cilat janë të konfiskuara për shumë arsye. Këto vetura pastaj dërgohen në parkingun e komunës e Prishtinës e cila gjendet në zonën industriale dhe një konfiskim i veturës pronarit i kushton 30 euro plus provizioni i bankës, dhe risoa çmimi për autobus dhe për kamion është 100 euro. Për 24 orët e para. Çdo 24 orë pastaj, pagesa shtohet për 5 euro. Afati i qëndrimit të këtyre makinave në autoparkun e kompanisë Merimanga është vetëm 6 muaj pasi këto automjete kalojnë në pronë të komunës. Të dhënat e fundit tregojnë se në autoparkun e komunës gjenden rreth 400 automjete të cilat janë me vite të tëra brenda asaj hapësire. Dhe pronarët të cilët nuk i tërheqin veturat e tyre në afat prej 6 muajsh, ato me ligj i takojnë pastaj komunës, e cila i sistemon dhe zakonisht i organizon ankan publik për këto vetura. Po ashtu, një numër i konsiderueshëm i veturave është aty edhe për arsye të tjera, për falsifikim apo për kundërvajtje të tjera. Në këtë autopark që nga viti 2008 ka makina që ende nuk ju dihet pronari dhe askush nuk është interesuar për to. Para konfiskimit të makinave, çdo punëtori i policisë së Kosovës duhet ta plotësojë formularin e konfiskimit të automjeteve. Ku në formular shkruhet se pagesa për automjete të tipit të motocikletave, si dhe traktorëve, shuma e pagesës është 30 euro, ndërsa për automjete të tipit kamion, rimorkios, gjysmë rimorkios mbi 3.5 ton, si dhe autobusëve, shuma e pagesës është 100 euro. Mamografi mobil, edhe pse shpesher po përballet me defekte gjatë punës në teren, ai po vazhdon punën në për komunat të ndryshme të vendit. Që nga sjellja e tij në Kosovë e deri më tani janë kontrolluar rreth 2000 gra. Iniciatorët e këtij projekti shprehen të kënaqur me punën që po bëhet për shëndetin e gruas. Mamografi mobil, i cili ditën e shtunë kishte pësuar një defekt nga tensioni i rrymës në partesh, i është kthyer punës pasi që problemi është rivitalizuar. Pavarësisht problemeve të vogla që po ndodhin her pas here me këtë mamograf, numri i grave që kanë kryer kontroll që nga sjellja e tij në Kosovë është rreth 2000. Agim Brega, i koordinator nacional i mamografit mobil, tha për Tribuna Channel se prishja e mamografit ka qenë e vogël dhe problemi është rivitalizuar shumë shpejt. Pas lëvizjes nga
Rani Luga në drejtim të Parteshit, kur kemi shkuar atje, për shkak të tensionit të rrymës jo stabile, ka ardhur deri te largimi nga sistemi, gjithsesi të gahuar pe sistemi dhe është ardhur deri te një pengesë e vogël, të cilën e kemi evituar mbas 2 ditë. Këto prishje zakonisht pe unë që jam koordinator nacional janë bo për shkak të tensionit të rrymës. Asnjëherë nuk ka ardhur si rezultat i faktorit njeri. Briga i pohoj se numri pacienteve që po kontrolohen në mamograf çdo ditë është në rritje. Tuta Sahaqia, iniciatore e projektit për mamografin mobil, deklaroi se numri grave të cilat janë kontrolluar deri më tani në këtë mamograf është 2000 të tilla. Deri më tani 2000 gra janë kontrolluar nga mamografi mobil. Ky numër tregon që ky mamograf është duke bërë një punë të jashtëzakonshme në përmirësimin e shëndetit të gruas. Shpresoj që mos të ketë më defekte, mirë po mendoj që edhe përkundër këtyre defekteve, mamografi është duke bërë një punë të hatashme. E nga Ministria e Shëndetësisë, thonë se mamografi është duke punuar me aq sa po i ofrohet mundësi dhe se Ministria ka ndihmuar rreth sigurimit fizik të këtij mamografi. Mamografi është bler nga iniciativa e grupit të grave deputete dhe ka kushtuar 265.000 euro. Destinacioni i radhës i mamografit mobil është komuna e Klokotit për të vazhduar mututje në komunën e Podujevës. Por një fat të till nuk e kanë edhe banorët e Kishnicës. Ata që 15 vjet mund të shkojnë në qendrën e mjekësisë familjare për kontroll vetëm 2 herë në javë. Në këtë ambulant nuk ka kuadër të mjaftueshëm mjekësor, e përveç kësaj ka edhe mungesë të mjeteve të punës e derit e barnat. Fshati Kishnicë e ka në funksion një ambulant. Aty banorët kanë mundësi të marrin vetëm ndihmën e parë dhe të kontrollohen për disa sëmundje të cilat nuk janë shumë kronike. Imre Ajeti, shkryetari i fshatit, thotë se këti objekti vetëm emri ka mbetur i tillë. Sipas tij, Kishnica ka 600 banorë, ndërsa mjeku vjen vetëm 2 herë në javë. Nuk e përfilin orarin, ato 2 herë në javë, një orar shumë, mund të them, derisht edhe orarët për gjithë mume kanë. A i ka të reguar se për këtë shpesh herë është ankuar në komunën e Prishtinës. Në gjojë se nuk kanë kodra, dhe është interesant që të nanë Kishnicë, mas shumë që qënë të mjek, apo mjeke, thëmë, cilët janë duke specializu. Ndërsa Naime Bajrami, e cila që 15 vjet punon si infermierë në qendrën e mjekësisë familjare në Kishnicë, ka treguar se kushtet në këtë ambulant nuk janë edhe as të mira, duke filluar që nga numri i stafit të mjekëve e deri te barnat. Kemi qenë shumë të pasur me këto gjana, po do të them me mjetet mjekësore, me mjetet higjienike, mirë po tash që një kohë nuk kemi qaq sa na duhet, me do injekcione, me do sa me thana dhe, kështu që jemi me të shumë keq. Ajo ka shtuar se kanë bërë kërkesë në komunën e Prishtinës për zgjerimin e stafit dhe se kanë marrë një premtim nga kjo komunë, por se ende nuk është bërë ndonjë lëvizje në këtë drejtim. Edhe banorët e këtij vendi tregojnë për Tribuna Channel se në këtë ambulant përballen me mungesë të barnave dhe se për sëmundjet më kronike duhet të shkojnë në Prishtinë. Raza Gashi, banore Kishnicës, ka thënë se barna nuk ka dhe aq, por që edhe ato zakonisht i blejnë. Barna do i kanë do smarëm aty vëlla, i blejnë ama shumë. Shkurte Topalli ka theksuar se në ambulant mund të shkojnë të marrin vetëm ndihmën e parë. Mjekët janë veç të mërkurën, mos gabofsha dhe të martën. Injekcione, ilaçe, kësa që s'ka. Kishnica ka probleme dhe me objektin e shkollës ditët e minatorit, i cili është pothuajse i shkatruar. Disa fëmijë thanë se as në shkollë nuk janë kushtet e mira për të mësuar. Imre Ajeti tregoi se është përmendur ndërtimi një shkolle të re, por për këtë ende nuk ka asgjë konkrete. Për shkak të dëmtimit të kablove të energjisë elektrike në stacionin e pompave në fshatin Besi, disa lagje të kryqytetit kanë mbetur pa ujë të pishëm. Kompania ujësjellësit rajonal Prishtina njofton të gjithë konsumatorët e qytetit të Prishtinës, ata të cilët furnizohen me ujë nga sistemi Batllavës e që janë gjithsej 70% e konsumatorëve të këtij qyteti, se sot kanë mbetur pa ujë gjatë gjithë ditës. Kjo vije si pasojë e dëmtimit të kablove të energjisë elektrike në stacionin kryesor të pompave në fshatin Besi nga kontraktorët e komunës së Prishtinës, që janë duke punuar në asfaltimin e rrugës.
rrugve, e që është hera e dytë që po i dëmton kablot e energjisë e që realisht Prishtina rrezikon të mbetet pa ujë. Ata kërkojnë nga komuna e Prishtinës që kontraktorëve të tyre t'ju sugjerojnë që t'jenë shumë më të përgjegjshëm. Po ashtu, mbrëm pasi që ka filluar prodhimin fabrika e Badovcit, ka pasur probleme me rrjetin brenda qytetit të Prishtinës, me që rast ka ndollur një pëlcitje e gypit në rrugën Ismail Dumoshi, ku punëtorët e ujësjellësit që nga mbrëm janë në vendin e ngjarjes dhe përpiqen ta sanojnë këtë prishje. Si shkak i këtij dëmtimi, disa lagje që furnizohen me ujë nga sistemi i Badovcit janë pa ujë deri në sanimin e gjendjes. Në vazhdim, ndjekim lajmet nga rajoni dhe bota të përfshira në blok. Bisedimet për krizën e borxhit në Bruksel ndërmjet ministrit të financave të Greqisë dhe kolegëve të tij skeptik nga eurozona, që përbëhet nga 19 vendeve të Bashkimit Evropian, kanë vazhduar edhe të dielën, në mënyrë që të arrihet marrëveshja me të cilën do të sigurojë pjesëmarrja më tejshme e Greqisë në eurozonë. Pas këti takimi, parashijet të mbahet edhe mbledhja shefave të shteteve apo të qeverive të 28 vendeve antare të Bashkimit Evropian, që shihet si mundësia e fundit për marrëveshje eventuale me të cilën do të parandalojë largimi i dhunshëm i Greqisë nga eurozona. Pas 9 orëve të bisedimeve të djeshme që kanë zgjatur deri në mesnat, duket se nuk është bërë asnjë kthese e rëndësishme. Kjo i ka ripërtrirë shqetësimet se Greqisë nuk do të jepet ndihmë për të mos falimentuar. Greqia i kërkon 53.5 miliard euro ndihmë financiare, me të cilën do të mund të mbulojë borxhi masiv i Greqisë deri në vitin 2018. Antari boshnjak i presidencës së Bosnjë-Hercegovinës, Bakir Izetbegović, e ka dënuar sulmin e djeshëm kundër kryeministrit të Serbisë Aleksandar Vučić në Potoçari, duke theksuar se është i sigurt se Vučić kishte ardhur me qëllime të mira në shënimin e 20 vjetorit të masakrës në Srebrenicë. Izetbegović tha se i kishte garantuar Vučićit siguri kur kishte biseduar me telefon me të para 3 ditësh dhe ka menduar se nga aspekti i protokolit çdo gjë do të jetë në rregull. Dje në Potoçari të Srebrenicës është shënuar 20 vjetori masakrës së 8.000 burrave e djemve musliman nga forca serbe të Bosnjës. Kjo është vlerësuar si masakra më mizore në Evropë prej luftës së dytë botërore. Në vitin 2007, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë ka vlerësuar se masakra në Srebrenicë ishte gjenocid. Në shënimin e djeshëm morën pjesë më së 50.000 vet, përfshirë edhe delegacionet të më së 80 vendeve të botës. Sulmi kundër kryeministrit të Serbisë filloi kur ai ishte nisur për në qendrën përkujtimore. Në drejtim të tij janë hedhur gurë dhe shishe. Raportohet se një person është arrestuar për shkak të këtij sulmi. Diplomatët e 6 fuqive botërore janë takuar mbrëm vonë gjatë natës me negociatorët iranian në përpjekje për arritjen e marrëveshjes finale atomike, me që afati i 13 korrikut po afrohet. Diplomatët thonë se 98% e tekstit të marrëveshjes është finalizuar, pas një varg takime të vështira dy palçe dhe shumë palçe në Vjenë, gjatë ditës dhe natës së djeshme. Por derisa negociatorët përgatiten për vazhdimin e bisedimeve, raportohet se mbeten ende të pazgjidhura pak çështje të rëndësishme, përfshirë edhe atë se sa do të zgjasë çfarëdo marrëveshje dhe tërheqja e embargos së Kombeve të Bashkuara kundër Iranit për armatimin konvencional dhe raketor. 6 fuqit botërore, Shtetet e Bashkuara, Franca, Britania, Kina, Rusia dhe Gjermania, po synojnë kufizimin e programit atomik iranian, në mënyrë që të mos arrihet prodhimi i armatimit atomik, në këmbim për lehtësim të sankcioneve ekonomike ndërkombëtare. Ania Kozmike, New Horizons e Agjencisë së Shteteve të Bashkuara përgjithsi i ka dërguar disa nga pamjet më të detajzuara të sipërfaqes së Plutonit, gati 10 vjet pasi është lansuar nga baza në Cape Canaveral në Floridë. Ania Kozmike me masi sa një piano pritet që me 14 korrik t'i afrohet në një distancë pothuajse historike planetit Pluton. Kanë thënë shkencëtarët derisa ata po përgatiten për të zbuluar misteret për këtë trup qiellor, që dikur konsiderohej se është planeti më i largët në sistemin diellor. Por në vitin 2006 ai u riklasifikua si planet i vogël. Në mesin e disa fotografive për të cilat shkencëtarët thonë se i shohin për të parën herë, është pamja pothuajse perfekte në formë të zemrës e sipërfaqes me ngjyrë të kuqe,
në të ndryshkur të Plutonit, të pikeve të bardha që mund të jenë kupa akulli dhe një formë misterioze e quajtur balen. Duke levizur me shpejtësi prej afro 50.000 km në orë, kjo anije pa ekuipazh në vlerë prej 700 milion dollarësh është sonda më e shpejtë që ndonjëherë është lansuar në gjithësi. Këtu po e përmbyllim edicionin qendror të lajmeve. Miru pafshim në ditarin e natës.